Unë i ku t'i referoha çështjeve kryesore cilat kanë përfunduar, ndoshta janë ato që ne kemi përmendur edhe pak më herët, por edhe kjo është evazive se kush konsiderohet çështje madhore apo çështje kryesore. Gjithsesi, kjo mbetet në kuadrin e strategjisë që ndjek ky institucion nga ku të gjithë ne kemi kthyer syt. Për ta lënë pas nëse ska element tjerë dhe për t'u rikthyer, ndoshta asaj që ka të bëjë me atë dosje që ne përmendëm edhe pak më herët dhe që na u desh të bënim disa lidhje sepse dalin detaje pafund. Dosje voluminoze dhe që do kohën për qëndër korrekt dhe për ta sjellë për publikun. Flas për Lushjen, flas për kryetarin e bashkisë, çfarë ka tre? Kanë përfunduar tashmë masat e sigurisë që kemi raportuar prej ditës së djeshme, 7 arrest në Burg, 4 arrest në shtëpi, mes tyre edhe kryebashkiaku Tushë do duhet të qëndrojë në qelizh. Zhvillimi më i fundit është se biznesmeni Ibrahim Lami, i njohur ndryshe si Braçi me pseudonim në kodet dhe në përgjimet nga dosja raportuar një ditë më parë dhe bërë në kërkesë për gjykim në masë sigurie nga prokurorja Manjola Kajana, rezulton se prej pas ditës së djeshme ka përfunduar në spital për një gjendje jo të mirë shëndetësore dhe po kurohet nga mjekët. Por masa e sigurisë ndaj tij nuk ka ndryshuar dhe është lënë fuqia ajo e arrestit në qelin, ndërsa referuar falsifikimit të dokumentave dhe më pas tjetërsimit deri të tendrit dhe shpërdorimit të detyrës për zyrtarët e lartë, Report Televizion ka mundur të zbarë detajet e reja, ku rezulton se kompania Euroalb, e cila ka fituar tenderin, nga ana tjetër kishte probleme me sjelljen e saj përballë ligjit edhe shtetit, pasi ligjërisht duhet që një kompani jo vetëm të ketë paguar taksa, të jetë krejtë rregullt për të ofruar edhe kapacitetet teknike për mjetet e punës që do të përdoren, si për shembull në pastrimin e kanalit. Ka rezultuar nga hetimi që ka bërë prokuroria Kajana se kjo kompani jo vetëm nuk i kishte mjetet me certifikat pronësie, por në shumicën e rasteve nuk kishin paguar detyrimet ligjore, pra taksat për përdorimin e një automjeti dhe nuk i kishin ato të siguruar, pra një element kyç për të qenë garues në tender, jo më fitues, pasi nëse nuk i plotson këto dokumenta, atëherë automatikisht skualifikohesh. Por nga ana tjetër, jo vetëm që nuk ishte skualifikuar kjo kompani, por ishte shpallur fitues dhe pse palët apo zyrtarë shtetëror dhe Komisioni i Vlerësimit të Ofertave kishte këtë DNI dhe nga hetimi mungojnë këto dokumenta në dosje shprehet prokuroria. Një detaj tjetër pra që rëndësishëm është siguria teknike për të zhvilluar punën punëtorë të kësaj kompanie, ku rezulton se kaskat mbrojtëse apo ato helmetat që përdornin punëtorët e kësaj kompanie, sipas tenderit do duhet ishin 100 prej tyre, por në realitet ishin 30, ndërsa jelekët fosforeshent, ata që dallojnë punonjësit gjatë kryer së një shërbimi apo një pune teknike në terren, do duhet ishin 50, por ishin 30, dhe projektorët nga 5 ishin vetëm 2 projektorët e ndriçimit për rast të puneve që kryeshin e gjatë natës. Pra ishin elementë të cilët padrejtisht që kishin dhënë mundësinë e kualifikimit si operatori fitues kompanisë Euroalb, për cilën nga ana tjetër kishte pasur edhe një ankesë. Do doja të ndalesh në fakt edhe tek një detaj interesant, në një prej komunikimeve të përgjuar ndërmjet Flamur Peçinit dhe Ibrahim Lamit, pra Flamur Peçinit, drejtori shërbimeve të ndërmarrjes së pronës publike në qytetin e Lushnjës, dhe nga ana tjetër biznesmeni Ibrahim Lami, rezulton se ata kanë marrë DNI se dikush është ankuar tek komisioneri i prokurimit publik dhe Flamur Peçini i shpreh Ibrahim Lamit, dikush është ankuar, nuk e din, ndoshta juristi, por të mbetet mes nesh, më tha kryetari që sa po ta gjej do t'ja bëj nënën, pra është edhe deri diku një komunikim apo një fjalor jo etik i zyrtarëve publik, të cilët edhe pse kishin kryer një procedurë jo të rregullt të tenderimit të fondeve publike, nga ana tjetër kishin vendosur edhe ta hakmerreshin ndaj atit që ishte ankuar apo kishte dhënë informacionin se procedura e tenderit e fituar nga Euroalb edhe më pas kontraktuar dhe me loti SHPK ishte e padrejtë dhe ata kishin vendosur që sapo ta gjenin do hakmerreshin ndaj personit që kishte bërë ankesën në komisionerin e prokurimit publik apo avokatin e prokurimit publik. Po, ai... po dërko, ka patur pra përgjimin që ka një gjithë përfshirje deri tek ndërhyrja për shumë për të marrë provimin edhe vajzës së kryetarit të bashkisë apo të tjerë element. A pritet që të pasurohet apo të shkohet më tej apo këto janë faktet, kjo është dosja dhe mbyllet këtu? Ose inicialet të disa emrave nga fushat ndryshme? Përsa i përket hetimit, është një hetimi hapur, ajo që ka ne kemi patur mundësi të raportojmë, për e të shohim e të ndjekim një ditë përpara nga seanca e masës së sigurisë, është vetëm kërkesa për gjykim dhe caktime e masës, procesi gjyqësor, provat, dëshmitarët, deklarimet, por shumë persona të përgjuar në këtë procedim penal të nisur prej korrikut 2020 janë ende në fazat e para, hetimi vazhdon, ata do të jenë pjesë e procesit gjyqësor, jo vetëm verifikimet që do të bëjë në fakultetin e mjekësisë, por nga ana tjetër edhe mënyrën se si
Komisioni Prokurimit Publik ankesën e bërë nga kompania e skualifikuar e ka rrëzuar sërish duke lënë në fuqi një tender të gjetur të padrejt nga SPAK-u, por e mjaft personazhet e tjera deri në figura publike si edhe pjesëtar të medias të cilët po ashtu ishin pjesë e marrjes së të mirave materiale kundrejt të mos pagimit të parave si tolonat e naftës apo shërbimet që ofroheshin në bashkinë e Lushnjës, ka gazetar, ka biznesmen, ka djem politikanësh, ka po ashtu përfaqësues të jetës politike publike të cilët do të jenë pjesë e procesit gjyqësor, qoftë edhe si dëshmitar. Arsen, se ka nisur kryeministri, ka mbledhur kryetarët e bashkive, nisur faktet nga kjo ngjarje, çojmë se cili do të jetë mesazhi, është interesant.